Statistikat e nxjerra nga urdhri i mjekut për 2016-ën tregojnë se 145 mjek kanë tërhequr certifikatën që dëshmon sjelljen e mirë në punë, çka nuk kupton edhe aplikimin e tyre për t'u larguar nga vendi. Fatmir Brahimaj, presidenti i urdhrit të mjekut, tregon se përpjekjet për një jetesë më të mirë, pagat e ulta, kushtet e punës, kriza e besimit mes mjekëve dhe pacientëve janë shkaqet kryesore të këtyre largimeve. Ndonjëherë thjesht për një jetesë më të mirë, pastaj thonë janë pagat e ulta. Dhe shpresojmë që aty ku të shkojmë të marrim një vlerësim më të mirë material dhe moral. Mjekët tanë dhe gjithë bluzat e bardha vuajnë krizën e besimit midis tyre dhe publikut e kështu me radhë. Sipas Brahimajt, largimet e mjekëve kanë sjellë mungesën e specialistëve, veçanërisht nëpër spitalet e rrethave, e mbi ngarkesën e punës për mjekët e mbetur. Kjo ndikon drejt për drejt në cilësinë e shërbimit. Brahimaj evidenton edhe rritjen e moshës tek mjekët në pamundësi për t'i zëvendësuar largimet e tyre me studentët e sapo diplomuar. Nëse thellohet akoma më shumë, pastaj mund të çojë në mbyllje të shërbimeve apo të institucioneve, siç ka ndodhur në Burel, që për mungesë të mjekut obstetër ginekolog nuk funksionon materniteti i këtij qyteti. Mjekët mbushin moshën e pensionit dhe për nevoja të shërbimit dhe për nevoja ekonomike të tyre vazhdojnë të qëndrojnë akoma në punë. Në tre vitet e fundit kanë kërkuar largimin 397 mjek, që tregon për tendencën në rritje të largimeve dhe vështirësitë e shërbimit shëndetësor për t'i mbuluar këto mungesa.